Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar sërish në lidhje me reformën zgjedhore dhe rolin që po luajnë partnerët ndërkombëtar në këtë proces. Në emër të Partisë Demokratike të Shqipërisë, përsëris mirënjohjen time për mbështetjen që partnerët strategjik të Shqipërisë japin procesit të reformës zgjedhore në vend. Falë edhe kësaj mbështetje, pas periudhe të gjatë heshtje, Komisioni për reformën zgjedhore pritet të nisë punën së shpejti, shkroi mes të tjerash Basha.